Më në fund hapet rruga ligjore, projektuese, pore dhe zbatuese për loroboricin impiant, që pritet kap shifrat e 15 milion eurove investim. Edi Rama kërkon të mbaj fjallën për herë të dytë dhe kështu vetaj në këshillin e regullimit të teritorit ka miratuar projektin për rekonstruksionin dhe rinovimin e impiantit loroboricin në Shkodër që nuk do të prek gjithë stadiumin, por vetëm disa pjesë. Nuk do të ketë pra një shkatrim dhe ndërtim nga e para, por vetëm rekonstruksion të impiantit ekzistues si kundër u bë edhe me Elbasan Arena. I vetmi ndryshim rinjësor do të prek tribunën qendrore, që do të bëhet nga e para, ndërsa edhe ajo harkore do të rregullohet. Stadiumi do të ketë një densitet prej afro 18.000 vendesh dhe sipas kreut të ekzekutivit shqiptar, pritet të jetë gati për ndeshjen me Serbinë në tetor. Për të rindërtuar dhe transformuar rinjësisht stadiumin Loroboriçi, duke kthyer nga një rënoi që nuk e meritojnë shkodranët radh parë si dashamirës të flakt të futbollit, në një stadium që plotëson të gjitha kriteret e UEFA-s dhe që mund të çeli portat për të mikpritur skuadrën tonë kombëtare. Banorët e zonës ku do të prek rinovimi do të dëmshpërblehen sipas ligjeve, theksoi Rama, edhe pse nuk pritet që të preken shtëpitë dhe strukturat e tjera, por vetëm disa mure. Kosto për këtë natyrisht do të zër pjesën më të madhe nga qeveria shqiptare, përfshirë edhe kontributin nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit. UEFA ndërkaq kishte kthyer mbrapsht për një projektim edhe studimin e fundit të stadiumit që Federata kishte paraqitur për miratim edhe në UEFA sipas praktikës, në një kohë që po bëhen korrektimet e fundit për t'ia kaluar më pas firmës kontraktuese për zbatim. Janë mësuar ta kenë një prill gjithë vitin se i ka dërmuar Partia Demokratike çdo ditë në Rena, edhe i siguroj që edhe pse kjo është dita e Partisë Demokratike, një prilli në kuptimin e lidhjes saj me Renën, kjo nuk është gënjeshtër, kjo është një tjetër e vërtetë e rëndësishme në kuadrin e mbajtjes së të gjitha atyre zotimeve. Kohë nuk ka shumë, tetori po ofron ndërkaq që Loroboriçi pritet të jetë edhe premtimi i dytë i mbajtur nga ana e qeverisë, gjithmonë nëse limitet kohore do të arrijnë një rikonstruksion të tillë.